Zbulohet skandali në Kruj, afër depove të ujit gjendet stalla e baktive ujpisët u përzje me ujin e pishëm. Detajet të reja zbardhur nga helmimi i qytetarëve në Kruj. Burimet nga hetimet bëjnë me dije se helmimi i qytetarëve ka ardhur si pasojë ujit të kontaminuar, Burimet nga hetimet bëjnë me dije se helmimi i qytetarëve ka ardhur si pasojë ujit të kontaminuar. Përgjigje analizave të monstrave të ujit të marra nga kujdesi shëndetësor në Kruj, dalin të mërkurën ndërkohë që ato të marra nga Instituti i Shëndetit Publik vënojnë edhe dy ditë të tjera. Sipas burimeve, depot e ujit, shumë pranë tyre një stall baktish, fekalet e cilave dyshohet mund të kenë depërtuar në brendësi të depos sipas medias. Ndërkohë që qytetarët e Krujës ende vijojnë të shfaqin probleme shëndetësore si gastroenterite, të vjella dhe diare.